Pra si pëlqejnë shumë surpriza dhe unë prandaj pranova dhe ftesën e bukur të mirës për t'i bërë një surprizë sonte. Unë do t'luaj sot një fragment, atë fragment që ajo lësi pëlqen nga Eliza e Beethovenit dhe do përpiqem ta luaj ashtu si ty ajo la të pëlqen. Me këtë rast, unë ju përshëndes të dyve, përshëndes Ajolën dhe Erin, ju përqafoj fort, ju dua shumë dhe ju uroj gjithmonë të jeni të lumtur, shumë të lumtur. Simbas, shijes tuaj dhe kuptime të këtë tjeshta dhe të këtë bukura? Përveç të dashurit më të mirë në bot, kam dhe mamin më të mirë në bot, të më të bukur në bot, dhe ishte shumë surpriza bukur, ju falenderoj nga zemra, vërtet.